Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go. You got into my head. Përshëndetje, ju jem mirë se erdhët në Summer Vlog Day 4. Këtu ku e mbylla dje, këtu po e hap sot. Kam edituar video, ne hodha. Kam vetëm një grusht me bajam edhe një kastravec për mëngjes. Kam pi gati një 500 ml ujë. Edhe kam bën një dy punë shtëpie, po shumë të vogla, vetëm kam ngritur krevatin tim, do të them divanin, se unë flen në divan. Edhe kaq kam bën që tashi ora është 1, po më mori shumë kohë editimi videos, që shumë, pandaj më iku ora deri në 1 tani kështu. Po zbres poshtë, do i do marr kafe dhe do bëj pak pazar, se nuk kam asnjë gjë për të ngrënë në shtëpi. Kam ca perime që mendoj se do bëj për drek peshk me perime. Do bëj të një hummus se më kanë ngelur ato shiqrat që kam nxjerr para një ca ditësh. I kam lënë në ujë dhe kanë ngelur dhe duhet i bëj salcë me hummus. Ndaj që kam edhe të bëj hummus salcë me ato, do ua tregoj dhe juve receptën. Kam ca karrota dhe i shoqëroj bashk me ato. Sot në dark kam plan të dal, si ju tregova tek vlogu kaluar që në qendër është për një se si kështu si italian theme, me si festival italian, me pizza, me gjëra. Dhe ashtu që ai më ishte dje në darkë dhe më tha se është bërë shumë bukur, që kështu duam të ikim sot nga ora 7:30. Sa po erdha në shtëpi dhe bleva një gebrek pesh, mora një klemidje se janë në sezon tani edhe janë plot, mora ca qep të njoma, mora ca limona, mora dhe majdanos, tani do laj tajnë që u bën, edhe do njës do laj pesh, kun do bëjmë një tavë, do ju të rrëhoj recetën, është tava me mirë për mendimin tim, bëhet me qep të njoma, me domate, me pak kapri, me levrek, bëhet shumë shishme. Do ua tregoj recetën se kam kopa ju treguar një recetë hap-hapi, edhe do nisë edhe do bëj punë të shtëpisë. Midjet duhen lartë, duhet hequr të gjitha kjo që është kështu si lesh, e triqni kështu edhe i pastroni këto guackat të gjitha. Si fillim po skuq qepën, kriva 3 kokra domate dhe po e hedh se qepa edhe skuqim prap bashk. Pregatis peshkun, kam bush barkun me limon edhe pak majdanos. Tek peshku këtu do hedhim salcën që pregatita.
Voilà. Avem në furt për rreth 20-30 minuta dhe është gati. Ndërkohë përgatis edhe midhjet. Midhjet e kam gjenë në ujë që të lëshojnë atë pak rreth të mund të mbartin. Dhe ujë super i ftohtë. I hedh në një tenxhere, i hedh shumë limon, gati një limon e gjys, i hedh vaj ulliri, krip, piper, edhe majdanos. Dhe i voj që të zjejmë për rreth 8 minuta. Sa ku bëra gati për të dalë, edhe nuk kam bërë make-up fare, dhe për më duket vetja shumë që diqë. Vesha këtë fundin me pika, e të va të regoj të anjita shënësori, këtë kanë atjera në këmishën, edhe një për sandale, edhe për më prej ta jo shosha poshtë, edhe për nëzitoj, se për në ndryshe jam më vonesë, si që jam gjithmonë, të va të regoj të anjë direkt veshjen, edhe për i ki qyrtash që po bëhet një koncert dhe si në gjupin qinks në primarë, ku kanë atjere, të nekët edhe fundin e Milano dhe qantë. E një rastisa me një komëshi e ta një ta shënësori, po ishte pak në mosh edhe po më shikon të shumë që diqëm, që po poja video të shënësori, një thashe dhe si jeni dhe e më pa, ako ma më që diqëm, s'kam faj se dhe mund të isha, ta shu të shikoja. Apo e ardhëm këtu dhe jemi ullur edhe një shoqe për prej të radhën që të marri pizza edhe casi petla. Unë nuk e dija do haj se jam e fasting, por do pi, do marr një aperol për të pirë. Ka shumë këndë, por nuk ka muzik, ka në qëndër muzik të esheshe. Për mëngjesi grupi dje, më la bateria e kamerës, pandaj nuk i tregova shumë. Donim të vinim të një koncert që bëhet të minus njëshi pas pizzave, që bëhet në qëndër, por nuk vajtëm mus po qyën ata këngëtarët, edhe nuk vajta, edhe unë dava nga shoqet dhe erdha në shtëpi. Thash që doja t'i kja në plazh, por së në mëngjes, jam në ditët e mija, që këshu jam shumë e lodhur, e këpuntur. Unë personalisht nuk kam në një dhimbje të të mërshme, kur jam në ditët e mija, por kam luhatje umorit të të mërshme. Jam shumë e keqe, behem shumë e nerva, jam shumë acaruar, dua vetëm të kërricem, të zijem, edhe jam zëmandin që pikë në mëngjesit për një putalik, po pasaj pëjtova prapë, edhe anti po ikë në Düsseldorf me një shok, kurse unë po ikë dërte tito, do ikë do hajë një croissant, edhe po më thoshtë anti, anë kohesh ti, ti je ho, edhe unë acarohesha më shumë që pse më thoshtë ashtu, kuptoni juve, kuptoni debatin tim juve që në pikë të mëngjesit me zotin burë, të pëtëm kotë u gëritëm, kotë se unë jam me cikër edhe jam me nerva, jam me qdo person me nerva, zihe me qdo njeri, pa da e vitoj të takoj njerës, sot edhe të bëjgjore asot, edhe unë të iki dërte tito, do iki të marrë një brioche, pasaj do iki në dopim kafen, do vim në shpi, kam vën një lavatrice, kam për të nderë, dy i kam ndehur, do marrë ato roba të rrgulloj, edhe shpia është bërë gogja rëmuj, a i divani aty bëhet se e thunë të gjitha robat, ja se është laptopi, ajo që e qëshimet nga rruja dhe ata që i pas kam lënë hapur, dhe më thane kam për koqarë mu, i thashtë që ta pastroj dje, por nuk e bëra, nuk e dik, ja pëse në tje është ajë shumë e lodhur dje, bese se sot dhe kem pak në shumë energji, e të bëj këto punët, se me vërte e kam bërë.
sa po dola, mora brioche dhe këtito. Edhe mora dhe petul, do i ki të takoj Blinën, sa aj shumë ja kam burur këto, sikur edhe t'i bëja unë, nuk do i kisham burur ka aj shumë. Edhe po i ki se që nga shumë zhurëm. Sa po erdhëm tek tymi, edhe do prosisim qoftë birra. Kam një pyetje, kush janë OG-të tymit? Blina nuk lozi, nuk e di pse. S'më pëlqej lërat më. Unë dhe Blina kemi dalë për turizëm në Tiranë sot. Kemi pi kafe, hëngrëm petull, hëngrëm të tymi, morja dhe kullore. Do pim në një aperol, jeta jetë më. Me pa, nante... pa, kjo është akullorja Karaman Marashit, të akullore turke, që kur i këthejmë kësho, nuk bjen. Super fan fan. Blina, t'ju shpjegojmë, Blina di turqisht, edhe vdes për traditat e turkëve, dhe jo nuk i kam mësuar nga të novelat. Edhe pse ato i shef. Unë nuk di asnjë fjalë turqisht. Di vetëm çok hyzel. Do të mësoj më pas. Nuk besoj se do të mësoj. Kam shumë gjëra të tjera për të mësuar para. Edhe po vim për dallë, sa të haj Blinda kulloren, se unë i thash, mere, mere, aty, thash, ta filmonim ploste. Kjo vajti i tha turqisht aty, mos bëj lojra me mua. E, po ta dija unë që doje ti ta filmoje të lose, e të shaluaj më shumë, mua. Ai nuk ishte as turk, do me tha, ai do shte që po thot kjo. Po ta mam, së morët vesh, as njerë me njerën. Edhe tani po bim në një gjiro të pedonaldja, se u freskua go gjam. Ja ku është edhe Blinushi, ja ku jam edhe unë. Edhe supozohet tash të takojmë Blinën të flasë pak për pushimet. Ah, no, se dhe një gjest kemi folur. Nuk, kemi pushimet. Sa që ata sot 3-4? 4? 4 dhe ne të dyja, me datën 10, jemi 5 ditë. Por ju dhe shkonit e vlog, ma si summer vlog pastaj. Qa bërë? Unë vërtetova atë që po mendoja, jo në mënyrën si doja të vërtetoja, po në cka që e vërtetova. Sa po takuam Prince Lekon? Po e si? Tani, e keni parasysh këtë rrugicën këtu në mes, po e thea ersit që mbrapa ka qenë shpia e zogut, dhe më duket se jeton në jo, familia. Nuk e themi këta më duket jeton. Ta me shpia e zogut e shpia e zogut, edhe po bënim video. Thash Blina, su mi shë një zotëria aty që kunë, po bëja video. Ishte aty. Edhe i tha Blina, pyet e po deshe, thashu në shpia zogu, dhe vërsa pësë me gjithë me, thashu, edhe vajti kjo më falni, kur deli Prince Leka me të bjen, i roja, dhe tha, më falni, asë që. Më falni, më do me të se mora vesh, përgjitja. Kështu jemi ne të dyja. Ja ku erdha në shtëpi dhe gjithë rrugës më kujtohet historia e Blinës sot që thash që pam Prince Lekën që na doli, më sakti vajtëm gati në shtëpi që na doli dhe më vinte me qeshqe gjithë kohës që ai na shifte super kështu thatë që janë këto të çuditshme
se nuk të regova shumë si storyte, por na shikon të këshu, ishte bashkë me të bijen, edhe na shikon të këshu që janë këto që na erdhe në shpi, se ne gati mirë që si më brënda, blina ta poshtuja dhe derën të hyja të shikoja në shpi më brënda. Ishte një situatë super komike dhe unë që isha me kamër, këshu i duke isha dhe si gazetare, dhe i thamë, falë, falë, mora përgjigjen e kuptoj që është shpia e zokut. Edhe i këmë që atë për thjesht më kujtoj që gjithë rrugës dhe vinte me qesh, por që këshu bëmë sot, këshu lam, nam sot. Mirë që bredhim gjithë ditën, kam ikur kam dalë në shpia në orën 12 dhe erda në shpi në orën 8. Kam gjithë ditën që vi për dalë, sa ndej këndej, po kënaj qa shumë. Na që ju thash që unë jam me ditët e mija si flutër, si thot ajo që jemi me Felicia, më para kam pas pi ilaç, po tash po mundohem që mos të pi asnjë lloj gjëje, edhe nuk është se kam pas ndonjë ndjenjë të tmerrshme me thënë të drejtën, edhe nuk po mundohem, po mundohem mos të pi diçka, edhe po mundohem që të eci sa më shumë se nuk më shkakton ndjenjë kur eci. Prandaj kam gjithë ditën që shëtij Sunday këndej. Era në shtëpi tani. Do laj pak fytyrën se shkoni si me shber rimeli këtu në këtu. Po gjithë dziza e gjitha, do heq make-upin, do laj fytyrën, do laj dëmbët. Edhe do njës do editoj këtë video që ju po shkoni tani duke u filmuar. Sepse nesër kam lënë takim për thonjë të duarve. Por nuk e di, kam lënë për të këmbëve, por nuk e di ato bëj dhe të duarve. Apo ti mbaj dhe pak, si thoni ju. Nuk e se me janë dëmtuar, asa me janë hapur, asa i që. Thjesht me janë zjatur pak, por ndoshta do i mbaj edhe një. Dhe dije që isha për pizza, që e patë që kishte pizza italiane antje që erdha në shtëpi pasaj se s'kisha më pateri, ju besohet që vetëm kaq sa këto kishte atë këtu kam provuar, sepse ndjesha shumë në faj të haja prej fasting, se ishte ora 8:30, edhe nuk doja të haja se unë jam e fasting, do më thëmë be fasting në ora 6, dhe në orën 10 të mëngjesit, unë nuk haj asë dhe një loj gjoje, edhe nuk pi asë një loj gjoje përveç ujtë, se unë nuk pi kafe në bazitja se më hipën tensioni, jam mosha tensionit, unë të një që shto të ande, pra ndaj ajo pizza piva vetëm atë aperolin, por nuk po ndjesha shumë në faj për atë, po për pizën të haja, po ndjesha shumë në faj dhe nuk e hëngra. Kishte edhe ca si petlla që gocat po thoshën që janë super super të mira, por a unë kaq mora ta provoj dhe nuk e se më duk që dhe e lash edhe atë, edhe ndjem shumë krenare për veten time. Prandaj duhet ta mbani fasting, se sot po më thosht edhe Blina që duket që të ka ikur barku kogja shumë, edhe pse më është shfryrë se jam e cikël, po prap duket që shumë i rëndë si barku. Edhe ju thashtë, se më keni shkuat ju herë zahoni shumë, nuk është e fështirë, nga ora 6, deri në orën 10 e mëngjesit, nuk duhet të hani asin që, do më të në mbaj fasting, 6, 18 me 10, ose haj buk në ora 10, deri në orën 6, qatë të dua unë, në këto orare që si janë këto, pi vetë mui, ose kafe, pa sheqerë ku shpi kafe në bazë dite, ose qaj ku shpi qaj, pandaj, kaqë. Dhe tani po i kipo laj suratin, si ju thash. Edhe ruqi që është të di pesë njësë të fiti minuta. Rja dhe ruqi këtu me mua. Edhe këtu në robat që kemi marrë në teli të ashi. Të thuash hajti, jo të më kafshosh mua jo. Të thuash haj, haj, haj ma që keq, unë jam ma që keq të. Unë jam një ma qok i keq. Vetëm qjerë dhe gritëm. Unë si bërë, a ruqi më vrave. Gjan, gjan, uqi, gjan, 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 i ke më avesh. When you say there's nothing wrong, there's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Aplikova një mask në fytyrë, nuk është krem, është mask, pandaj rrik shumë.
Kjo duhet mbajtur për 10 minuta në që se mbajtur, leave it on your face. Për 10 minuta, 2 herë në javë, bëj këtë voglën dhe pak fare ka ngelur, por është shumë e mirë, sidomos sot që fytyra ime irritohet shumë, e vendos, edhe më qetëson, edhe nxorra edhe këto provozat e tjera që provoza, këtë vazhdoj të im provoza mini size-eve, që ti vendos në banjo, që ti përdorim, kemi dhe ca shampo, kështu, kjo është e mirë si shampo në provoza që kam përdorur. Edhe ti vendos tek banja. Edhe kjo është rutina tani në dark. Edhe këtu po e mbyll këtë vlogun. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni ta abonoheni dhe të bëni subscribe. Sot që ishte diel nuk ju hodha video se e diela pushime edhe për mua, edhe besoj se edhe ju keni që në plazh jeni kënaqur. Edhe me kaq them po e mbyll edhe ne do të takohemi në vlogjet e tjera në summer vlog day. 4-5 sa i bje kjo në 6-ën. Edhe kush më ka pyetur për pushime, ne nisemi me datën 10 për Costa Brava, që kështu nuk niseshim bashkëmeria në datën 1, ne nisemi në 10. Do të takohemi tek vlogu tjetër, Summer's Vlog Day 6-ta, me video tjetër dhe miru pafshim, shpesoj që keni kaluar sa më mirë këtë fundjavë, se unë jam kënaqur për vetën time. Edhe ti je kënaqur? Okay.